dëndërua të vëzër, shfrytëzëm raste me i thonë disa fjallë dhe vetë prezenca jonë këto të regonë se kjo vlasni lëkë neve në bashkon dhe se gjëja ma e shtrejnë që e posedon besimtari në jetin e ti, në timin e ti, është vlasni lëkë dhe dashnia mes muslimanëve për Allah. Do shta me disa prej juve herë e parë shifemi, do shta dhe është realitet se kur një falë lidhje fare fisnore dhe të gjakit nuk kemi, por ajo lidhja jonë që është ma shenë se ajo është lidhja dhe obligimet e tëma që i kemi si musliman dhe si vlezër. Thot për nga mberi sa osallem, e u thetë orën imani, e lëku për t'illa. Halka me e fort e imanit është mi dashtë musliman për Allah. Këtë dashni për Allah, me kupto që na të kemi obligimet dhe një tjetërit si vlezër dhe si musliman. Dhe këto obligime në kuptojnë që na t'i ndojmë me zvete ditët e omra dhe ditët e idhëta. Dhimbja, s'ko dyshim se është e madhe, por është edhe një fakt dhe një realitet që gjithë na e dëshmim se kjo dhimbje nuk është veç e juaja. Dhe vetë fakti që gjithë të besimtarë dhe gjithë të vlezër janë prezent, i apit një mesazh se gjithë nga si vlezër do të mundohemi dhe mundohemi që një pjesë të barës dhe dhingës të e marmi në lëmë gjithë supe të tonë dhe të u alesojmë juve si familje. Mërzia s'ko dyshim së është e madhe dhe dhimbja s'ko dyshim së është e madhe. Por të ndërruar vlezër nuk du të maru një fakt dhe një realitet. Se Allahu Azze ve Gjell është kriju e si gjithë shkajt dhe sa ajo është mëjë më shirëshëm se na. Erhamur Rahimin, është Allahu i madhë. është mëjë më shirëshëm se na, ndaj krijesave. Dhe Allahu Azze ve Gjell, me këtë një hisë të rahmetit, themi së është Erhamur Rahimin, duke di se Allahu edhe 99 hisë tjera të rahmetit, i kalonë për ditën e logarisë, për ditën e gjykimit. O dhe zë të ndërën. Kur një fëmijë vjen në këtë dynjo, në momentin që lindë, a i qanë se mendonë se jo është rishë rahat pëke dhe mendonë se ka adë me një vend ku a i nuk është i sigur dhe nuk është mirë dhe mendonë se bota e mitrës e nonës e ti është vendi ma i sigur dhe ma i matë për atë. Duke mos e ditë se ka adë me një dynjo që fundi nuk ishije. Por edhe një besimtar që ndatë nga këtë dynjo, na qajnë për atë. Qajmë për atë, se në dhimëset, për nuk du të me harumë, se bota e hiretit dhe jeta e përzahu për besimtarët i mandi, është një bot e madhe, e gjonë, që matja e dhe shëndrot një kopsht të gjennetit, ku Allahu Azze ve Gjell besimtarit të mirë ja mundëson që të ishe dhe shionë mirësit e gjennetit, sa që skaj i këti gjendekti nuk shifë. Andaj nuk duhet me haru. Se këto rahmet ki, kanë shku të Allahu Azze ve Gjell, kanë shku të pronari i tëre, kanë shku të një zot i madhë dhe i mëshirëshëm, dhe jetoj një bot që s'ka fund dhe mirësit dhe begatit të kësoj bote që për neve është e pak uptim, por që që jemi musliman që kemi thonë amenna vësat dhefna, dhe jemi të bindur në këto premtime që i ka premtu Allahu Azze ve Gjell dhe pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem se besimtarët i mandit jetën e berzahut e jetojnë me mirësi dhe kënaqësi të xhenetit. Na lutim Allahun Azze ve Gjell që rahmetlive tonë Allahu vorën e tyre të bëjë një bafshë të xhenetit. Allahu t'i kënaqë me mirësi dhe regatit të xhenetit. Allahu t'i pranon si shahida dhe t'i gradon si shahida. Dhe juve familjarëve Allahun e madhe lutim që Allahu që e pësavër dhe dërim dhe të alëtëson këtë dhimbje. Ahi, Rabbin Alemin, Zotë jo shpërbleft.